Maturantët do të ulen sërish sot në bankat e shkollës për t'u nënshtruar provimit të dytë të maturës shtetërore, gjuhës shqipe. Ashtu si në provimin e parë të gjuhës së huaj, provimi do të zhvillohet në masa të rrepta sigurie për shkak të situatës së krijuar nga koronavirusi. Maturantët do duhet të respektojnë masat për të parandaluar përhapjen e COVID-19. Në gjithë vendin janë 32.126 maturantë që do t'i nënshtrohen testit që do të zhvillohet në 486 qendra provimi. Ndërkohë në datën 15 qershor do të zhvillohet provimi i matematikës dhe në 18 i lëndës me zgjedhje.